Promovimi i romanit Zgjerimi të shkrimtarit austriak Robert Menase ka bashkuar në shtëpinë e Europës në Tiranë, diplomat dhe njerëz të letrave. Në fjalën e mirëseardhjes, ambasadori BE Silvio Gonzato foli për integrimin e Shqipërisë si një premtim i mbajtur, përkundër kritikave progresive të shkrimtarit mbi proceset integruese. Përveç kontradiktave tona që janë ndonjëherë një proces i kuptueshëm, në fund ne, Bashkimi Evropian, i mbajmë premtimet tona dhe është bindja ime që këtë ndaj Shqipërisë do ta mbajmë përfundimisht. Dhe me që fjala përfundimisht ka qenë kyçe në vizitën e von der Leyen në Shqipëri, përfundimisht Shqipëria do të ndërsohet në BE. Romani Zgjerimi i Menases merr në shqyrtim këtë udhtim të Shqipërisë drejt BE-s duke luajtur me metaforat e flirtimit politike të Tiranës zyrtare. Në fjalën e tij ai megjithatë kërkoi vëmendje ndaj politikave të ekstremeve të majta atë djathta. Thuhet, Europa sot ka shumë ngjashmëri me vitet 30, po kush e hodhi atëherë në erë Europën? Nacionalistët. Historia nuk përsëritet 100% njësoj. Un kam shpresë si çdo gjë në histori që ka një fillim, ka edhe një fund. Ambasadori i Austrisë seksoi prezantimin që i bëhet vendit tonë në një roman që prej 2 vitesh është botuar në Austri. Te ky libër më ka bërë përshtypje se sa vëzhgues i shkëlqyer është Menase. Kushdo që lexon romanin njeh më mirë edhe Shqipërinë. Libri ka shumë elemente të historisë shqiptare që na njeh me personalitetet dhe vlerat e vendit. Romani Zgjerimi sapo ka ardhur në gjuhën shqipe.